Përshëndetje nxënës të dashur, unë jam Shurete Alaj, do të zhvillojmë sot mësimin prap në lëndën gjuhë dhe letërsi shqipe. Njësia të cilën sot do të zhvillojmë është letërsia bashkohore. Besoj që jeni gati tashmë keni zënë vendet para televizorit dhe jeni gati që të fillojmë të mësojmë së bashku. Letërsia ka udhëtuar në përkohë e etapat e ndryshme. Fillet e saj i gjejmë te letërsia gojore e cila ekziston para krijimtarisë së shkruar. Për nga natyra dhe mjetet shprese, këto krijime ndahen në krijimet lirike dhe epike, kurse poezin popullore e gjejmë edhe si epiko-lirike. Pra, letërsia ka ekzistuar shumë më herët në fazat kur nuk shkruhej dhe është krijuar nga vetë populli dhe të cilat ka një vlerë shumë të madhe për letërsin në vazhdimësi. Pas periudhës e letërsisë popullore, pason letërsia vjetër shqipe. Kjo letërsi, për pas që ka vlerë letrare, kjo ka dhe vlerë historike, sepse dëshmon lashtësin e këtyre veprave dhe shkruar në gjuhës shqipe. Pra është autori Gjon Buzuku me Mesharin të vitit 1555. Pastaj Frank Bardhi, fjalori latin e shqip, viti 1636 dhe Skënderbeu po ashtu në vitin 1636. Pjetër Bogdani vjen me Qetën e Profetëve në vitin 1685 dhe Julvari Boba Gjela Shënëmëris Virgjër në vitin 1762. Pra janë këto veprat e dhe autoret e letërsisë e vjetër shqipe me një rëndësi të madhe posletrare edhe historike. Pas letërsisë e vjetër, pason periudha e bejtegjinëve, pra poetët e kësaj periudhe janë poetë shqiptarë të fund shekullit 18, të cilët kanë shkruar kryesisht në alfabet turko-arab. Leksiku i poezisë së bejtegjinëve është i mbytur nga barbarizmat, kryesisht turqizma dhe arabizma që pasqyrojnë dëpërtimin e kulturës orientale në kulturën shqiptare. Një pamje e rilindasve, të cilët sollën një ndryshim në letërsinë shqipe, pas të cilëve pasoj letërsia shqiptare e rilindjes, ishin këta përfaqësuesit e kësaj periudhe të cilat e zhvilluan dhe i dhan një jehon të madhe kësaj letërsie. Gjatë kësaj periudhe u zhvillua një letërsi e mirëfill, ndonëse gjithnjë me barën e rënd patriotike të ngritjes së vetëdijes së popullit shqiptar për identitetin e tij kombëtar dhe për domosdoshmërinë për të shliruar nga sundimi 5 shekullor osman. Në këtë periudhë ka autor të shumët, mirë po ushquan poetët Jeronim Derada, Naim Frashëri dhe Ndre Mjeda, për të cilët edhe kemi mësu në orët para prake. Pas letërsisë shqiptare të rilindjes, pason letërsia shqiptare e shekullit 20. Doli si një frymë e re në raport me romantizmin. Pikrisht, në këtë periudhë kohore, zuri fill edhe letërsia moderne shqiptare. Përfaqësues të kësaj letërsie, si që ishin edhe në foto, po të njëjtit, dhe thot janë Gjergj Fishta, Lazgush Poradesti, Ernest Koliqi, Azdreni, por edhe të tjerë. Kështu, etap pas etape, vi deri tek letërsia bashkohore, e cila vjen si vazhdimësi e natyrshme modernes e traditës son letrare më mbështetje në krijimtarinë gojore, por edhe në modelet e autorve të njohur të letërsisë moderne shqiptare dhe të asaj botërore. Kjo letërsi, për një kohë relativisht të gjatë,
u zhvillua sipas metodës së realizmit socialist, të cilën e karakterizon shpreha dogmatike dhe më e kufizuar. Këtë keni në faqen 130 në librat e leximit të juaja, të cilat besoj tash i keni para vetës dhe do të japni faqen 130. Themi këtu të realizmi socialist karakterizoi shpreha dogmatike dhe më kufizuar. Do të thotë kjo vrej dukshëm, sidomos në Shqipëri, kurse në Kosovë u liruan pak më herët nga kjo dogmatik. Në letërsin bashkohore, kemi një liri më të madhe të shprejes të gjitha saj që është ndjenjë dhe gjendje reale shpirtërore njeriut, që është synim, dëshirë dhe vizion i tij. Krijuesit e letërsis bashkohore sjellin forma të reja të shprejes në të gjitha llojet letrare, si romani, tregimi e novela. Poezia, në këtë periudhë, e përparoi edhe më shumë shprehjen e saj, duke u bërë për herë metaforike dhe duke qenë gjithnjë më afër modeleve botërore të kohës. Në letërsinë bashkohore shqipe, kultivohen të gjitha gjinit dhe llojet letrare. Pra në këtë periudhë u shënuan arritje të mëdha edhe në fushën e studimit dhe të mendimit kritik për letërsinë, ku shquhen sidomos Ibrahim Rugova, Dhimitër Shuteriqi, Recep Qosja, Razi Ibrahimi, Aurel Plasari e shumë të tjerë. Pra janë këto disa foto të cilat janë në ekranin e juaj dhe janë këta tre përfaqësues të letërsisë bashkohore, të cilët do t'i mësojmë në takimet e radhës. Në veçanti janë Ismail Kadare, Anton Pashku, Ali Podrimja. Do thot poetë të letërsisë bashkohore janë të shumët, mirë po këta janë të caktuar që të mësohen në klasën e 9. Kështu, orë të tjera, apo në takimet e radhës, do të flasim në veçanti për Ismail Kadaren, do të flasim për Anton Pashkun dhe Ali Podrimin. Atëherë, si zakonisht, kemi një detyrë, dhe detyra është në librin e leximit, faqen 130, keni edhe shumë emra autorësh tjerë të letërsisë bashkohore. Përzgjedhni ndonjërin prej autorëve të letërsisë bashkohore, hulumtoni për krijimtarinë e tij letrare në internet dhe bëni një prezantim për veprën e tij. Besoj që detyra është e qartë, atëherë suksese në realizimin e detyres dhe mirë se shihemi në takimin e radhës. Miru pafshim!